بسم الله والحمد لله وصلى الله على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një episod të tretë të Bono Podcast. Së bashku kemi zhvilluar dy episodet e para me Dr. Besnik Sinanin dhe me imamin Xhamis Malle të Durrësit Ervin Efendi Qilafkun. Mund të ndiqni në kanalin tim. Dy episode interesante dhe shpresoj që edhe sot të jetë një episod kuptim plot në njërën anë dhe sigurisht kompleks në anën tjetër. Gjithçka varet nga këndvështrimi. Sot kam ftuar Efendi Sajmir Ismailin, një teolog dhe një hoxh me plot kuptimin e fjalës, i cili ka kryer studimet e Sheriat në Emiratet e Bashkuara Arabe. Salamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh, Sajmir Lai. Aleikum salam, Sheikh Nail Farbit. Allah të shpërblej për ftesën, ftesë dhyrë, sidomos gjatë muajit Ramazanit. Edhe thjesht me ty në këtë natë, për natë Ramazani është bukur, shumë bukur. Jo, është kënaqësi edhe për mua, edhe pse kemi kohë që s'jemi takuar, do më thënë, kështu që po shfrytëzoj edhe rastin që edhe të çmallem me ty, nga që je një habib i zemrës, dhe unë vlerësoj për çdo gjë, do më thënë, për kontribut qoftë ky edhe kontribut vllazëror. Allahu të ndarov dhe Allahu të dasht. Amin dhe juve. Të gjithë bashkë, insha Allahu ta'ala. Sajmir Efendi, për para se të kalim në këto diskutimet cilat ti e di, do më thonë që unë jam pak pikant nga kjo, për nga natyra, letët provokacja. Të të gacmojnë, në fakt. Tham që ke studiuar në Emiratet Bashkuara Arabe. Dhe këtu dua, do më thonë që të shpalos një pamje të Emiratet Bashkuara Arabe në konceptin mediatik shqiptar për Emiratet Bashkuara dhe është kjo këtu. Do më thonë, nëse në mënyrë vlazrore dhe pak edhe komike, shikojmë një pamje egzageruar, do më thonë në bukurinë e saj, Shumë dynjallik, shpeshe më duket edhe si Beiruti, do më thonë, dhe këtu duat them, disa njërës për shumë shkojmë për gjezdisje, për një frekuentim edhe egzotik paka shumë, masë nga që klima është atil, si mund të përshkruash Emiratet e Bashkuara Arabe për te mediatizimit apo reklamës turistike që mund t'i bëhet Dubajt apo Abu Dhabit e kështu me radhë? Gjithmonë reklama nuk është ajo që pasqyron realitetin. Arabi është komplet tjetër. Emiratet e Bashkuara Arabe nuk janë thjesht Dubaj, sidomos në kohën kur kam kryer studimet, nuk ka qenë kaq i zhvilluar as vetë Dubaj. Ajo që është e trisht në Dubaj është vërtet është bukuria e rrallë. Ta shohësh qytetin të bukur me këtë çelë i rregulluar, rrugët e gjëra të pastra. Po heronjtë e këtyre ndërtimeve janë ato njerëzit e varfër që u shkelen të drejtat nga mjesë deri në darkë, janë pjesa e punojësve që vijnë nga Pakistani, nga India, janë ata që e kanë ngritur gjithë këtë bukuri dhe gjithë këtë që ne në mahnit, pamë që në mahnit. E dyta, unë si student, po edhe miqtë e mi që kanë qenë së bashku me mu, rrallë herë në ditë të mundësia që të shkonin vizitonin Dubaj. Në kohë që mund të them, pa egzagerim, gjatë gjithë kohës 4 vite e gjysmë studimet në Emiratet Bashkuara Arabe, mund të kenë vizitu Dubaj jo më shumë se gishtat e njërës dorë. Ne ishim student dhe jetonin në një emirat tjetër, Emiratet Bashkuara Arabe, ose mund të themi shtetet e bashkuara arabe. Principatat arabe, nuk janë gjithë të pasura, se mos aty ku unë kam studiuar në Ajman, nuk ka qenë një principat i pasur, jeton të mësë tepri me mendimet që jep të shteti, jep të principata kryesore e Abu Dhabit, dhe ajo e Dubajt. Edhe principata e Sharikas, ka qenë kufi me Ajmani, ka qenë gugja më mirë, po principata Ajmani, ku unë kam jetuar dhe kam studiuar, nuk ka qenë në lartësinë e Dubajt.
Pra është një nga principatat më modeste të Emirateve. Sot kanë ndryshuar, sot kanë ndryshuar. Gjendja është ndryshe, dhe atje ka hecur modernizimi, ka përparuar, por në atë kohë nuk ka qenë kështu. Ka qenë goxha dhe më jo dhe më ulës se Shqipëria në atë kohë. A, po, do më thënë, i shofim edhe mediatikisht shpesher, do më thënë, bojnë ato krasimet mes viteve 90 dhe këtyre viteve 2000, do më thënë, një ndryshim i... Plus, se banë që unë vetë vetiu nuk kam pas në një këshu dashurim as Dubajt, apo to, janë qytete, unë do i quaja pa dashësyrë dikënd, ose persona që i kanë dëshirë ose e pëlqen këtë lloj modernizimi, unë do quaj qytete falso, pa histori. Siç përmendet edhe në hadithin e profetit sallallahu alajhi wasallam, "Watarul awrat al-hufat yatatawaluna fi al-bunyan." Dhe ku ti shikosh njerëzit kanë zbathur dhe pa veshur mirë, që do të ngrajnë një tjetrin, yatatawaluna fi al-bunyan, kush ngrej të ndërtoj gradaçele më të lartë, pallatin më të lartë. Pra janë qytete pa histori, nuk fillon historia. Unë jam, duke qenë që jam shumë i dashuruar mas historisë dhe mas gjërave të vjetra, antikuarave, nuk ka të rreqë asnjëherë Dubai. Është goxha i qytet shumë i sistematizuar, për të hirë të vërtetës, rrugët janë shumë gjëra, shumë të bukra, shumë të pastra, kanë ndarë lagjen e vilave, janë veç, pallatet, e tjerë më radhë, janë të ndarë, janë shumë sistematizuara, por nuk ka të rreqë në njëherë të faj, timi sinqertë. Okej, nuk kam pas. Sigurisht, do më thënë, një njëri me personalitet të përshpirtjes dhe dëshirës për të përjetuar gjëra reale dhe të vërteta si personaliteti yt është e vështirë, domethënë që të adoptohet me një artificialitet të ndërtuar, si thua, imponuar për të konkuruar, por që është, le ta themi, shjeto është pa yndyrë. Nuk është shjet, domethënë. Gjithsesi, kalojmë në atë që pikërisht do më thënë na intereson edhe më tepër për diskutuar. Për ata që nuk e njohin Efendin Sajmirin, në memorien time, Efendiu ka qenë 15 vjet imam dhe khatib i xhamisë Kokonozit, 16. Ose për ndryshe 16? 16 vjet. Brënda jam. Xhamisë Kokonozit dhe ose për ata që nuk janë të njohur me Tiranën, Xhamia Kokonozit për ndryshe quhet edhe Xhamia e Pazarit. Në fakt që po t'i konvertojmë këto 15 vjetët, ose 16 vjetët, janë diku më shumë se sa 1000 ligjërata, më tepër se 1000 ligjërata dhe hutbe. Do duhet të jenë diku tek 2000, le ta themi, për shembull. Si kam me i gjithë kontributi, jo, i numëroj unë, s'ka problem. Në fakt duhet të themi që Efendi Sajmiri, jo vetëm që është imam, studius, teolog, hoxh, ai është edhe një dashamirës dhe mund të themi për shkakun që ai është një koleksionues i artefakteve, do shkrimeve dhe objekteve të kulturës, unë po ilustroj edhe në ekran, të kulturës islame shqiptare dhe asaj osmano-shqiptare, të cilat gjendet në një ambient privat të Sajmir Efendiut. E përshkrova mirë, do me thënë, është pjesë e kulturës islame shqiptare dhe asaj të osmano-shqiptare për gjatë historisë. Sigurisht. Shpikërisht, vite më parë, teksa unë kam qenë imam, bëhem dëshmitar i dy ngjarjeve në Albani, që më çuan, edhe më përpara unë kam pas një lloj dëshire për të gumulluar artefaktet, dhe kam pas diçka në shpinë time. Por teksa ishe imam, ka qenë Ramazan, ka qenë vitet para më shumë se 10 vjetësh, bëhem dëshmitar se si një person më sjell në xhami disa manuskripte,
ishte një i gazet i dietarit në Shkodër, i cili tregon të komplet rrugtimin e tij, se kishë mësuar fikun, ke filan dietar, akiden, sharia, maturidin e filan dietar, dhe bënd të rrugtimin e vetë pra i gjaznamen, që si shnjifet me termin. Ndërkohë për shikues, të unë po ilustroj edhe me disa okay. fotografi për të pasur edhe një ide. Këto manuskripte, këto libra, dikush pa dashur të përdor një epitet pejorativ, nga këto që kërkojnë në kazanat e plerave, për të siguruar jetesën. I gjenë të libra të hedhën kazanën e plerave. Dhe pyet dikën person, ai e instrukton tek unë, vjen tek unë, për ti të vërtetës kërkoj një shumë parash, ishin gati 15 libra të vegjel, libra ta me shkrim dore, manuskripte, shumë të bukur. Aty nuk kisha mundësin financiare, por ma shkrepi mendja, shpejt e rrugullova sasinë e parave që kërkoj, dhe e morë dikujt borxhe dhe ja dhash personit në fjalë dhe që nga këtu filloi dëshira pse jo për t'i grumulluar këto, për t'i mbledhur këto dhe për të bërë një muze ose një qendër studimi të manuskripteve fetare dhe librave dhe dokumentacioneve që janë shkruar gjatë kohës periudhës islame osmane në Shqipëri. Pra, dhe këtu startoi si ide. Pra kjo ishte ajo, ai pasioni për të koleksionuar këto, le të themi. Për t'i bërë dhe publike për tjerët, për t'i ndarë dhe me tjerët. Unë kisha pra, vetë në shpinë time, libra që ishë marrë nga Oxhallar vjetër, i kishë ndruar jetë. I mora dhe ato tokë dhe e sigurova një ambient të vogël, gjithmonë me pa ndime në askujt, thjesht familjes time dhe vetës time. Dhe aty janë koleksionuar dhe janë shtuar dhe janë ekspozuar për persona që kanë dashur të kenë qasje paktën akademike ke këto dokumenta. Po, në fakt diskutimi jon për të cilën unë të kam ftuar, është faktikisht neve do të fokusohemi sigurisht domethënë edhe për të dhënë informacionin tek shikuesi që tek sufizmi dhe tek jo medhembizmi, por nuk mund ta lija do të pa e shfrytzuar edhe rastin për të diskutuar edhe për këtë koleksion që është te masë fantastike. Unë për veten time e kam parë dhe jam kënaqur dhe jam mahnitur, me thënë të drejtën. Dhe për shkak të sufizmit kam veshur edhe këtë llojin e thobit, thobel magribie, domethënë për të përshtatur ambientit, i cili vërtet është një ambient i ngrohtë, por do të kalojmë më pas te kjo çështja e sufizmit ku neve do të fokusohemi. A mundemi do të domethënë ti, nëse mund të identifikosh nga ekrani këto këto janë disa dokumente. Këto janë dokumente me shkrimtore, janë evidencat të gjykatës shëriatike të Gjirokastrës. Këto kanë qenë, këto janë fermane të dhuruara nga një koleksionist shqiptar edhe tregtar, zoti Shkoferi ka dhuruar një pjesë e gjërave që un kam aty, janë dhe dhurata, duke parë njerëzit qëllimin e mirë, kanë dhuruar her pas here. Dhe një nga dhuratat më të bukura, më të vëra, është koleksioni i të ndjerit Bardyl Fico, biri i të ndjerit Raul Ficës. Allahu më shëroft të dy. Gjergj Bardyli, si sun gjithmonë e quaja, njëri babaxhan. Sepse babaxhan dhe shumë erudit. Shumë erudit dhe e vizitoja gjithmonë gati për ditë sepse kisha afër xhamisë shtëpinë. Dhe vizitoja gati për ditë dhe pak para se të ndronte jetë, ai ja dedikoi qendrës tonë të gjitha pjesën islame osmane të shërguar nga babai i tij Raul Fico dhe Raufi, ka babai i tij Remzi Fico, ish kryekadi i gjithë Jemenit në shekullin 19. Mes shekullit. Kadi kudat i Jemenit. Jemen, Jemen. Subhanallah. Remzi Fico. Allahu akbar. Nga Gjirokastra. Nga dera e madhe e Ficove.
Okej, okay. Këtu unë me sa shikoj, është koleksion më i dyrë, është koleksion. Esmaullah al-Husna, emrat e Allahut. Fix. Fix. Kjo është interesante, që nëse do ta shikojmë, do të thonë, është një ferman në këtë pamje. Dhe ky fermani është drejtuar është fermani kajmëkamit të Ohrit, drejtuar kadijut, miftiut Kavajës, në lidhje me rekonstruksionin e kishës Shënikollit. Shënikollit. Kisha Shënikollit, me sa shoh, domethënë në etiketë, është ndërtuar në vitin 1279, ndërsa në korrik të 1862 është rikonstruuar me ferman, domethënë me leje ndërtimit. Për ata që nuk e kuptojnë, domethënë këtë aspekt, edhe ky është fermani i shkruar i gjithë me dorë. Sigurisht ferman është shkruar me dorë. Është interesant, është diçka e bukur. Super bukur. Kjo është ferman tjetër. Gjatë gjithmonë kam qenë kurioz, domethënë kaq ferman gjatë. Cila kanë krah të majtë apo krah të gjatë? Krah të majtë. Mund të kjo në kornizë për shembull. Kjo në kornizë është silsile e tarikatit Rifai. Nuk është silsile e plot. Kjo ka një histori të bukur, unë kam vjet diku në një ambient të abandonuar. Dhe ka një histori gati të pa besueshme. Unë ftohëm nga një person i cili ishte pronari, po të themi, i atit vendit, dhe më thotë, Habib thotë, hoxhin e rumë, thotë, unë dhikje ti mbet 10 vjetë, aty është një vend që njerëzit gjatë kohës e në verit, të kuptoj e që ishte vend shenjtë, e këtë gjonë. Ka ngellë ca libra ti, i lakë shiu, jam e gazeta, kështu. Shkova i shofa të librat, i pash, ishin goxhat të dëmtuar. Pra agjentët atmosferik kishin bërë punën e vet. Teksa martë të dalë nga dhoma ku pash librat, nuk di ta them, dikush mund ta paragjykoj për jo ose mund ta keq kuptoj si ide, është një zë i brendshëm thotë ke harru diçka mbrapa. Kthehen edhe një herë mbrapa dhe gjej në një copë gazete që fatkesisht nga gjatë transportit më ka humbur, ishte zërit publik, gazete e kohës praktikisht që kanë jetuar kohën e monizmit, dhe ishin mbështjellur dy sicile karikate. Po. Jo kjo tani ishte e Partisë Socialiste, është ajo e vjetra e epokës komunizmit. Mama e kësaj. Ideja është ishin këto dy sicile. Kjo sicile e karikatit Rifai, që është 1.80 m centimetra e lartë, nuk është e plot, ka në fillim dhe në fund, ajo ka qenë dhe me gjatë, pro është e dëmtuar, dhe është një sicile tjetër që është gati 3 metra e lartë, e gjatë, ajo është fenomenale, sepse është përshkruan të gjithë historikun e se si kanë derivu tarikatët, nga Allahu Gjelaluhu, është dëzbrit vahi, ke profetja i selam, për mjetë Gjibrilit, nuk e di, mund ta kemi edhe këtu, nëse i kam selektu bukur këtu. Ose kjo tjetra? Ajo më sa shoftu, se nuk arrit të dalloj më nga foto, është do të jetë dokument pronash e ndoshta i Esat Pashës në Esat Pash Toptanit në Kruj. Dokument i pronave që ka pas Esat Pash Toptanit në Kruj. Do bësh most wanted. me këto përmbajtje. Dhe ajo Sicilia tjetër tarikati, që thoshë që është 3 metra, gati 3 metra e gjatë, është e bukur sepse është shkruar nga një Elbasanli, 1840 e pak, ka ndruar jetë, ose ka përfunduar shkrimin e gjithë historikut tarikatëve, si kanë derivuar dhe ai përket tarikatit Nakshibendi dhe ka qenë i fundit dhe nuk ka pas pasus. A, i fundit i tarikatit nga Kshibendi? Nga Kshibendi në Elbasan. Në Elbasan dhe kur kishim për vizit hirsine ti Sheja Bil Hakim Oratin, ja lexova pjesën e fundit, e lexova bashkë, sepse edhe e njeh arabishën shumë herë njërë se në, dedikimin që ai bënd të fund fare, dhe thoshte, e këtu bu kitab i hadha, o laje drimen një krohu, sadike më aduvi, po e shkruaj këtë gjithë këtë
Dhe nuk e di se kush do ta lexoj. Dhe nuk e di kur duhet ta lexoj më pas meje. A një mik i im apo Allah, një. Allah. Jo miqësor ndaj meje që më rrau dhe përfundon thotë ai që e lexon kët, le t'i çoj një Fatiha shpirtit tim. Dhe gjithë tyre burrave që un kam listuar në kët. Është shumë e bukur, Alban është fantastike, është gjë nga më brillante që është tamam për një disertacion, qofse diku. Për një studim, po. Studim të gjithë degëve dhe në degëve të tarikatës. Ne pikërisht ne këtë kemi ardhur për të folur pak më shumë për këtë lloj teme. Megjithatë, kjo është shumë interesante, kjo që shihni në ekran, kjo është takuim. Le ta themi kalendar. Si shpëndan këto sot, po, si shpëndan sot për xhamia, ndikur ishin këto lloj forma për të përcaktuar datat. Fiks edhe bajramet në fund fare shkohet bajrami. Po, Idul Fitr, domethënë gjithë në arabisht edhe që zbukuroheshin dhe kaligrafoheshin nga hoxhallarët. Pra hoxhallarët nuk ishin vetëm hoxhallarë, por ishin kaligraf. Ishin kaligraf. Do kalojmë te kaligrafia. Një sekond. Ja, kjo këtu për shembull është më e bukur se është një kaligrafi e vërtet. Suret Yasin, besoj. Suret Yasin e brenda shkruar në dy gërmat e para, në tre gërmat e para. Ja, si, në. Aty e shkruaj gjithë Suret Yasin. Ky është Kur'an shumë i bukur nga më të dhyrë që kanë, këtë e ka dhuruar. Pra, ky ka qenë mbaje pa këtë ban. Ky mushaf i shkrim me dorë i famshmi Sheikh Yahya i Yemenit. Kush ka lexuar historinë e Yemenit e din ka qenë një nga krerët e tribuve të Yemenit. I adhuron Remzi Ficos, krye kadiu të Yemenit, në shenjë mirëseardhje, mirënjohje, tjerë me radhë, ja dhuron, dhe e ka qenë pjesë e familjes Fico, me atë Kur'an, Gjergj Bardhuli më thoshte që baba kur u kthy nga ekzili, nga Burgosja në Itali, 6 muaj të fundit të jetës, sot nuk ka lexuar asnjë libër vetëm se këtë Kur'an. E mbylli të gjitha, sikur ju para tha që do ndrosh jetë. Edhe ai u mbyll dhe lexonte vetëm Kur'anin, këtë Kur'anin. Është i gjithë me shkrim dorë, është domethënë ornamentet këto dy faqet e para janë tepër të rralla dhe shumë të bukura janë. Ai një kaligrafi fantastike. Kaligrafia është shumë e bukur. Ornamentet janë shumë bukura dhe Kur'ani është i plotë, domethënë nga fillim deri në fund. Nuk është i dëmtuar. Para. Është vetë shumë mirë dhe ajo është këllëfi origjinal ku fusi Kur'ani. Këto gurë më bën përshtypje mua. Këto gurë, ky guri këtu, sipër, është mashallah, tjetë Allah. Mashallah. Është gurë shpije. Është 1312. Po, Hijri. 1312 Hijri. Para 100 pak vitesh. Do më thënë, është gurë shpije, kur bërnin shpijet, e vendosin ke pragu i deres, sipër, ose anash. Po, litë të barruk. E njëti gjë dhe, po, litë të barruk edhe për që njerëzit thonë mashallah sa e bukur është shtëpia. Ja kujtonte njerëzve këtë fjalë, sepse ky këtu më duket se është një gur varri. Jo, edhe kjo gur shtëpia hadha min fadli rabbi. Ah, po. Edhe ka dhe emrin Isak Sabri. Isak Sabri. Edhe ky është, ky është gur varri, mendoj. Jo, kjo më duke se është Huel Khallakul Baqi. Kjo është gurvari. Ja, më duke është gurvari. Ja, më fëtti halabuab, iftah lana halabuab. Nga që thuat Huel Khallakul Baqi, përgjësish kjo pra Allahu është kryusi dhe ai që mbetet për her i përhershmi para pa fund është frasi fillim guet e varit përgjësisht. Allahu anam. Kjo është e bukur, kjo është mbulesa e Qabes. Këtë ka qenë, kjo ka qenë pjesë e koleksionit të dhuruar nga familja Fiso, nga Indieri Bardhuk Fiso. Allahu janë të qoftë dhe i dhash me rahmetin e ti atje ku është. Amin. Ku ka qenë në haq, në umre, bashkë me presidentin e saj kohë, po të falë vite 93, a 94, zotnia e ti Bardhuk Fiso ka qenë ministri i fesë, ose dhe sekretari dhe pranë presidentit për çështjet fetare.
Dhe sigurisht ka qenë ndonjë vizitë me presidentin dhe ato kanë një adet alban atje kur ndrojnë disa ulkabe, kur ndrojnë copën e qapës, e ndajnë copa dhe ja dërzojnë ose ja dhurojnë delegacionave. Pra prandaj ka ardhur kështu, domethënë kur bën ndryshimi ai pritet dhe ju shpërndarët njerëzve që gjithashtu edhe mbulesa që mbulon El Hoxha dhe Sherife, varen po fejnë mm-hmm. selam, edhe ajo ndrohet një herë në vit dhe prejet në copa dhe i dhurohet delegacionave dhe prej asaj kemi një pjesë të vogël, po që nuk e kam fotografuar aty, është e ruajtur. Kjo ishte, të paktën unë këtë live nuk e kam parë, këtë ma tregove ti në një fotografi dhe unë mbajta për t'ja treguar edhe shikuesve tanë. Kjo është qeshin mbi torta. Kjo është shumë e bukur. Kjo është një mbules e derës e qabës, është mbi 2 metra e lartë dhe 1.27 e gjërë, e porositur nga Sultan Abdulhamid Khani, Allahu i dhash rahmetin e ti, është porosit prej ti për të dërguar në qabë, për ka ndruar destinacion rrugës. Për shkaqe politike. Për të qenë korrekt, për të qenë i drejt, kjo është pjesë e koleksionit të një dëshamirës të tonë, një miku tonë për bashkët, dhe i donë që të kjo të ekspozohet një ekspozit që ne me disa miqë, bashkë me doktor Besnik Sinani. Do flasim për këtë në vazhdim. Ta në në qenë. Ky doshkrim është në Shqip dhe shkruan Kurani i madhërishëm në gjuhë Shqip prej Ferit Vokopolës. Dy fjallë për këtë. Allahu e më shirovst, ka qenë njëri shumë dimensional. Ka qenë hoxh, ka qenë adetar, ish këshitar dhe sekretar personal i Ismaj Bejvlorës, ka qenë poet, përthyës, poliglot, njohës i shumë gjuhëve të huaja, orientale dhe oksidentale. Ish kryetari i organizatës Drita Hynore. Ish kryetari i organizatës Drita Hynore. Çka ka qenë kjo Drita Hynore në atë kohë? Drita Hynore ka qenë një organizat që mbithë e gjithë tarikatet synite. Mm-hmm. Në një organizat. Dhe Ferit Vokopolë ka qenë dhe përfaqësuesi këtyre tarikateve në kryesinë e Komitetit Mysliman. Dihet shumë që ai ka qenë kandidat për kryetar i parë i Komitetit Mysliman në 1923-shin dhe diçka për 2-3 vota ka fituar dhe Bidibra. Allah më shëroft. Allah më shëroft të dy. Të dy. Dhe Ferit Vokopolë ka bërë edhe përfimin e Kuranit. Kjo kopje është dhëruar qëndrës tonë, qëndrës për dokumentimin e kulturës islame, nga disa dashamirës, cilët janë njëkohësisht edhe tregtarë të antikuarëve. Mund të përmend me emra që duhet përmendem, janë Lajon Maringlen Meqemeja, ka dhëruar një pjesë të mirë, një pjesë tjetër është dhuruar nga një tjetër koleksionist, edhe ky Lajon Musliman, Eros Hoxha, dhe një pjesë tjetër është dhuruar, pjesa e fundit, katër xhuxhit të fundit, mos u gabosh, është dhuruar nga një tregtar tjetër i antikuarëve, për momentin s'më bimë në emri, fatkeqësisht, po aty është shkruar, se unë çdo gjë që dhurohet e mbaj shënim, e dokumenton. Por e dokumentoj për t'u treguar brezave në të ardhmen. Në gjykimin tim, në të gjithë koleksionin tëm, që unë kam parë me sytë e mi, në gjykimin tim, kjo mund të jetë vepra më e shtrenjtë, në kuptimin jo material të fjalës, por në kuptimin shpirtëror të fjalës, kjo mund të jetë gjëja më me vlerë, që mund ta dhe akademik, për cilën do më thënë, do të ishte gjëja më e bukur nëse do të botohet, sepse për cilin vit bëhet fjalë, do të them për kthimin. Shiko, Ferit Vokopola në DNA-n time ka bërë më shumë se një përkthim të Kuranit. Mendoj që një përkthim është për para shqirimit dhe një përkthim pas shqirimit. Këtë tregon edhe kaligrafia e tij. Para shqirimit kaligrafia ka qenë më e qetë dhe më e bukur. Feriti ka qenë piktor. Ka pikturuar, ka skicuar.
ka ardhë për dorës edhe piktura. Unë po punoj Alban, personalisht, ai sa më lejon edhe koha ime edhe mundi, duke njohur dhe them se duke lexuar shumë nga ndëshkrimet e Fridit, kam arritur të kuptoj kaligrafinë e tij. Dhe kam hecur, jam në përfundimin e surës së Bekara, duke hedhur kompjuter, duke transliteruar. Është e vështirë sepse ai është shkruar me stilograf dhe vende ka boja ka lëviz. Plus familja e tij ka qenë ka lëviz në një vend në vend tjetër, është internuar një vit në Shijak, ose në Durrës. Ka qenë gjithmonë në lëvizje. Ka dhe një fakt të rëndësishëm. Ferit Vukopola, duke qenë se ka qenë sekretari personali Ismail Bey Vlorës, ka trashëguar për ti një pjesë të mirë dokumentave të pavarësisë. Edhe kalamarin që është në shkura pavarësia, ka qenë pjesë që ai bashkë me 450 dokumenta ja ka dhuruar kryeministrës së kohe Mehmet Çeu si një shenjë e ka bërë këtë gjë për të shpëtuar burgimit ose internimit. Po ato nuk dije se ku janë, fatkesisht. Dokumenta nuk dije, ai përmend diku, unë kam lexuar që ai përmend diku që thotë që i kam dhuruar kryeministrit kaq. Përmend edhe një, ai e ka skicuar aty, unë e kam të ruajtur. Ka vizatuar një shpatë shumë të bukur, të punuar me dorë, tek dy anët e teheve, të shkruetur në arabisht, me versete kuranore, emrin e posetusit, emrin e punusit, kush e ka punu, bukur punusit, e tjerë më radhë, edhe ka është vizatimet, e ka qenë shpatë shumë e madhe, që i është dhurur prapë kryeministrit. Pasoj kohë të gjërat e bukra, që është në Rusi, ose në Austri, ose në Beograd, s'kishte, në Austri dhe ishte fantastikës, dhe ishte ruajtur, dhe ishte në muze, do këshim shkuar të vizit, dhe ishte shumë e drejt për t'ishtë dërruar Austrisa, po dërruash, po këto kanë mirë, Habib, në fakt, cila është perspektiva e këti koleksionit, pra, qëfar me ndonë bësh në të artën me këtë koleksion? Ke ndonjë projekt, do me thonë, dhe nëse ke ndonjë projekt, qëfar kërkohet të realizosh këtë projekt? Shikohet, ban, dëshira e një koleksionisti është gjithmonë që ato ti bëj të aksesueshme edhe për njerëzit e tjerë. Sidomos ku koleksioni është e background fetar, ka vokacion fetar, dhe ne dimë shumë që dia s'mund të mshihet, s'mund të mbahet e veçantë ose e vendosur dikun ku s'kan akses të studiusit apo besimtarit e tjerë për të përfituar nga këto artefakte ose libra, manuskripte. Kështu që dëshira ime ka hershme ka qenë që të ngrej një institut, një vend ku të ketë sallë leximi ose edhe një vend konservimi siç duhet, dhe mbrenda parametrave që e kërkon letra e manuskriptit, gërmat, boja, se kanë disa parametra që... Po parametra mbrojtës, po. Parametra mbrojtës është, do më të thënë, temperatura konstante, 17, dimër verë, 17 gradë Celsius, e shumë tjera, lakështia, tjenë larkë dritës, larkë djelit, e tjerë më rralë, aerosia një herë në vit, pra janë disa standarte që unë si individ nuk i plësoj dot, jam i vetëdijshëm se nuk i plësoj dot, dhe ka qenë dëshira ime ka hershëm që të tjenë të aksesueshme, pra din studiusët, të tërgohet, ose të skanohen pjesë e mirë që edhe të kenë akses nga kompjuter, digitalizohen, po gjithë të janë kosto shumë të mbaje që unë si individ, unë nuk i arritë do të të. Edhe nga i hera bitëm, sa kam arritë të përgupto, se janë gjitha me kontribut personal, familjar, dhe pak durime nga e njërës e tja, ose kontributet, së të tëja. Po pjesa më dhe dërmu, se janë 80% janë, 85% janë komplet të mulluar nga unë. Pas një informacioni, pas...
shka si më tregove për diçka në lidhje me koleksionin që ashtu dhe këtu mund t'i sugjeroj edhe njerëzve, dëgjuesve, dashamirësve që të merren pak me këtë e cila është një kulturë e cila na është trashëguar në shqiptarëve dhe e cila ja vlen qoftë kjo edhe si kulturë kombëtare, le ta themi, apo edhe si kulturë fetare jona. Sigurisht, edhe është një kulturë e cila i ka mbijetuar shumë mirë komunizmit, shumë mirë i ka mbijetuar deri diku bastisjes dhe dëshirës së njerëzve për të hedhur gjithçka të vjetër dhe për të armatosur me çka të re të bukur. Imagjinoj ku doli nga komunizmi. Të gjëra shifshin pa vlerë dhe edhe mungonte edhe kultura për të vlerësuar ti më radh dhe i kanë mbijetuar edhe ekstremistëve të grupeve të ndryshme. Edhe historikisht ka interes sepse është një periudhë e cila është e pashkruar, le të themi. Sigurisht edhe nuk dëshirohet që të flitet apo të shkruhet apo të punohet rreth saj. Hidhet dritë në kësaj kulturë, gjatë bëhet fjalë për kulturën shqiptare, islame, osmane. Ose jo dhe islame, sepse një nga to, ku nuk e folëm dherin fund, një nga to fermanët, është një ferman i periudës së Ahmedit të tretë, periudës së tulipanëve, ku nuk pati luftëve në perëndrinë osmane, dhe Sultan Ahmedi e mbolli komplet Stambollin me tulipanë, njëhet si periudha tulipanëve. Në atë kohë, disa shqiptarë të krishterë ortodoks të fshatit të Shpat të Elbasanit, i dërgojnë ankes Sultan Ahmedit për beun e fshatit, i cili ju merte ullint dhe nuk ju jepte sasin e duhur të vajit ullirit. Ate kishe vetëm një ullint në fshat që blun të ullint dhe e shënëronte në vaj ullirit dhe ai beu i tërgoj makut dhe mbante një pjesë, nuk e jepte ato, dërgojnë ankes dhe Sultan Ahmedit ka zbritur fermat dhe thot të verifikohet ankesa e Mistos, e Ristos, janë disa emra të krishterëve të Shpatit, të Elbasanit, që janë akoma ortodoksë, vazhdojnë kënë të ndjekë rritet e kishës së dimbjes në Elbasan, në Shpatin e Elbasan, Shpatin e Shpat. Pra nuk është vetëm e periudha osmane islame, por edhe ajo shqiptare është përshihet në këtë koleksion. Edhe shumë rëndësishme që t'hidhet dritë tjerë në radhë, po dhe tani ka që është bërë. Por nuk arrijet gjithçka vetëm Alban. 3.000 shok shumë, elhamdulillah, nuk kanë nga mungu miqtë, dëshiroj të falenderoj shumë vllajën dhe mikun tonë për bashkët, doktor Besnik Sinanin, i cili ka mos e një vit që punon pa lodhur për të reklamuar këtë koleksion, i cili është i gjithë i VKF, Alban, unë të kanë qenë gjitha në shpinë time, dhe unë pa mundësia për masën e shvistime nuk janë të mbaja. I kam dërguar në një ambient që e kam marrë me qera vetë, dhe imagjinoj është një ambient shumë i madh, dhe është janë ekspozuar gjithë këto artefaktet, dhe një pjesë e mirë janë në kuti, sepse nuk ka vend për t'i ekspozuar gjitha. Dhe është janë kalu me një VKF, pra askush në familje ime, as unë vetë, nuk kam të drejtë, as t'i shes, as t'i këndej, as t'i trashëguar askush, janë lënë VKF vendit tonë, edhe shkryuar qëndra, unë kam themelu dhe qëndra për dokumentimin e kulturës islame, që ato t'jene aty dhe janë të mbrojtura në këtë, ligjërisht nga në këtë qëndrë, pra. Më thaj që duke ishë një aktivitet të shpejti. Besnik Sinani, pra, në kanë dimuar shumë, është promotori një aktivitetit që do të zhvillohet me lejen Allahut mas Bajramit, datën 12, 13 dhe 14 prill, me datë 12 në orën 6 bëhet promovimi. Një eventit është një ekspoze ku do ekspozohen në ambientet e galerisë Këparin Kalo, është i kund mbrapa Universitetit të Artave, dhe për 3 ditë në radhë do ekspozohen pjesa më e vyer e këtij koleksioni. Do që ka për me që ka për me thon Top Channel kapë lajmin. Nuk është mendu dhe çështja e promovimit. Media duhet luaj rolin e vet, domethënë nëse është e interesuar për kulturë, nëse është e interesuar për dallavere që
klikohen, atëherë, okay. E pranim në fakt. Inshallah, to do mendojmë të bëjmë më mirë. Dëshiroj ta falenderoj fort Besnikun dhe miqtë e tjerë. Besnikun e përshëndesim edhe sonte nga ky podcast. Që kanë punuar dhe punojnë. Allahu do bëhet promovimi Institutit Konak. Instituti Konak është institut i ri, i themeluar nga Allahu Besnikun. Na foli Besnikun. Po, ka folur edhe në podcastin e parë që kemi për më të. Ky shpresojmë që të kthehet edhe në ky koleksion në një muze, që do të jetë brenda organizimeve dhe të Konak Institute. Të Konak. Pra, do kenë një marrëdhënie të ngushtë me njëra tjetrën. Do jemi të ndërthurur, sigurisht. Kjo është gjëja e bukur, kjo është gjëja e bukur, bashkëpunimi, e cila ndërton një shoqëri solide, e cila na ka munguar, themi drejtën, për 20 e ca vjet. Vazhdon të mungojë sepse ne kam përshtypjen e shqiptarët është vështirë që të punojmë në grup. Gjithsesi, hapat e parë po fillohen dhe le të shpresojmë i madh Zot që të ketë sukses, domethënë. Inshallah. Okej. Inshallah. Dakor. Me sa vumë re, për shembull, që kjo pjesë e koleksionit gjithsesi fokusohet në pjesën e tasavufit kryesisht. Domethënë jo vetëm. Jo vetëm tasavuf. Është komplet kultura islame asaj kohe, që përfshin domosdoshmërisht edhe tasavufin në shtëpinë e saj, por kemi libra të fikut, kemi libra të megjithatë megjithatë ajo që unë do doja të kaloja në një temë është se në botën tonë shqiptare këto 30 vjet, por jo vetëm, por në botën arabe këtë 100 vjeçarin e fundit, le të themi, në botën arabe, si efekti kolonializimit me kulturën evropiane, rishikimi i diskursit fetar me Abdon, Afganin, dhe nga ana tjetër i cili është një tjetër kallop tjetër, domethënë është wahhabizmi me revolucionin e tij nga dishullin arabik i protektoruar në zona fillimin e tij nga Britania e Madhe në dëm të Perandorisë Osmane, është zhvilluar dhe vazhdon të zhvillohet një debat rreth sufizmit. Se a është sufizmi religjion apo është kultur, filozofi, është zgjatim i fesë apo është një sekt. Çfarë është sufizmi në vetvete? Domethënë, unë e kuptoj që do ketë njerëz që do mërziten, por sot jemi për të mërzitur disa njerëz në mënyrë dashamirëse. Sigurisht nuk mund të kënaqim të gjithë. Prandaj, po e bëj këtë pyetje të përgjithshme në fakt se çfarë është sufizmi? Alban, nuk kemi për të mërzitur njëri, por jemi thjesht për të hedhur dritë në disa të vërteta që duhen parë me optikën e secilit prej nesh. Ne kemi arritur një stad edhe moshe, mendoj dhe intelektual që nuk mund t'i lexojmë librat me syzet e të tjerëve. Duhet t'i lexojmë faktet vetë. Tasawufi s'ka dyshim që është pjesë e Islamit. Dhe ato që sillën sollën dyshimet e para për tasawufin ishin orientalistët, që e quajtën si zgjatim i kulturës helene, si pjesë fetare të hinduzve të hershëm në tema rrallë, që u implementuar nga muslimanët kur patën ku njofën me veprat e filozofisë greke, apo kur edhe pushtuan Indinë të tema rrallë dhe morën nga traditat e tyre dhe ndërë. Dhe Sahufi, fillesat doktrinale, i ka në vahin e pastër. Pra është dimensioni tretë islamit. Kam parasysh shkurtimisht hadithi Xhibrilit i cili tregon shumë qartë se si Omer radhiyallahu anhu tregon që erdhi një burr i veshur me të bardha, plot të zeza dhe nuk kishte shenja udhëtimi. Dhe pyeti profetin selam, pyeti për imanin, pyeti për islamin dhe fund fare pyeti për ihsanin. Pikërisht sufizmi, pra tasawufi është ky dimensioni i tretë, pasi njeriu plotësohet në iman dhe në praktikën fetare të islamit, të kryes e sharteve të islamit, të adhurimeve, si namazi, si shahadit e rrëpar, si namazi, agjerimi, zekati dhe haqi, kjo fëmësi, arrin ke pjesa e tretë, dimensioni e tretë, i kërkuar, që cili është ihsani, të adhurosh Allahun xhele xhelaluhu, si kur ti e shef atë,
nëse ti nuk e shef atë, ai të shef ty, ai të shef ty. Pra të kesh këtë lloj ndjenje. Dhe këtu kemi dy etapa. Etapa që ehlut të sauf, ehlut fen, pra dietarët e sauf e quajnë etapa e njerëzve hawasul hawas. Ata cilët e adhurojnë Allahun sikur e shohin atë njerëzit tepër të veçantë. Dhe kemi etapën e dytë të njerëzve të veçantë, e cila është që nëse nuk arrin ta kenë këtë gradën e besimit që ta adhurojnë Allahun sikur e shohin atë, sikur janë duke e parë atë para tyre me sy të ballit, atëherë pa të kenë ndjenjën që Allahu po i shef ata. Por ky është këtë bën, këtë punë bën sufizmi. Pra ajo që njihet në terminologjinë e shkencës së sahufit, e cila është shkencë, si një shkencë e tjera, shkencë teologjia, akidia, është fiku, shkencë e shkruar dhe e lëvruar, është e sahufit, e cila për zërtet është lëvruar nga po këta dietar që kanë lëvruar edhe shkencët e tjera. Sës nuk është e paimagjinueshme që dietarët e sahufit kanë qenë të sahufin, sufi dhe nuk kanë pas dieni për shkencat si akidia, si gjuha arabe që shumë rëndësishme, apo fiku e tjerë më radhë, usuli e tjerë më radhë. Këtë doja thoj që të sahufi është pikër ishtë dimensioni i tretë islamit, dhe për hirë të vërtetës është dimensioni i munguar nga kaq kohë. Sa kohë ka ymeti që lëngon pa një khalif, pa një khalifat, qysh atëre ka filluar dhe sulmi në sahufit dhe dëbimi i tij nga areali fetar. Nga një herë thuhet domethënë që për të njohur sufizmin, në fakt duhet të referohesh njerëzve të cilët merren me tasawufin, dhe këtu domethënë për shembull Ibn Taymija, edhe pse nuk është e nevojshëm për ta faktorizuar, por që Ibn Taymija ka një libër mbi sufizmin, sufizmi dhe fakri, domethënë dhe varfëria. Sufia e fukara, është një dorëshkrim, 17 faqe ditë. 17 faqe, mirë, po aty citon domethënë këtë pjesën e si ka derivuar fjala e suf nga vjen te sauf. Kjo është shumë, kjo është debatueshme në fakt, por që ai për shembull aty unë vura re domethënë që Ibn Taymija tregon për ata e Selemi El Basri. Edhe Utbetul Gulam. Ai thotë domethënë ai i sjell me lëvdata këto, në fakt domethënë sigurisht të dy janë prej tabeinëve. Nxënës të Hasan El Basrit. Dhe këtu dua dalë te figura Hasan El Basrit, i cili konsiderohet nga tasawufi si fillesa patriarku e sufizmit. Patriarku sufizmit si quhen Anmari Shimet, kur ekselenca botërore, Zoti më shëroft, se përmendimin tim. Aq bukur se ka shkruar ajo për Islamin, nuk kanë shkruar shumë dietar musliman, dhe kam atë qasjen e mendimit që Anmari Shimet ka qenë muslimana, dhe e besoj këtë gjë dhe dëshiroj. Dhe prandaj them me gjithë shpirtin që Zoti më shëroft shpirtin e saj, Zoti dash rahmetin e tij. Kur fletë sufizmin në një nga shkrimet e saj, thotë i referohet Hasan El Basrit me pathos, thotë ky patriark i sufizmit. Edhe është e vërtet, prej atij derivojnë sufizmi pastër sunni. Se është për të thënë për hirë të vërtetës, Alban, sahufi ka dhe atë pjesën obskurantiste të tij, domethënë ka kaluar një periudhë të obskurantizmit të sahuf. Kjo është e vërtet. Kemi një ndarje të sahufi selefi, të sahufi sunni dhe të sahufi felsefi. Të sahufi selefi, po të një shumë, ka kalu si periudhë kohores, është të sahufi që i periudhës që situon neve, Hasan El Basri, edhe më herë, madje ka dietarë që thojnë pa dashur të kalojmë limitet, themi që sufisti i parë dhe më i përkryer al-wajhul akmal wal atam, pra në formën më të plotë dhe më perfekte ka qenë vetë profeti i Muhammedit (sallallahu alaihi wasallam), i cili el-insan el-kamil, gjitha normat el-insan el-kamil, gjitha format e prolaktuara nga sufizmi dogmatik kanë qenë të mishëruar në veprimet e jetën dhe fjalët e profetit alayhis salam. Duke vazhduar me ehlu suffa, banorët e varfër që jetonin në xhaminë e profetit alayhis salam, e që merrshin me adhurim, duke vazhduar me shumë sahab, të cilët kanë bërë një jetë përkohë, Abu Huraira,
أبو ذر الغفاري عاديل الجبل أبو ذر الغفاري ميستوين نتي برست لانسا كوش لزوني شكريم نتي شومة بوغو راكوتو دو مطفان دو تبيه دو ترين جالة تي فيتن دو يتو يفيتن كا يتوها نشكرتير فيتن عيسا ثوت عيسا ثوت شا أبو ذر الغفاري مذهب نتي كيش ندلوار إذا باسورين سيغوريش edhe Muadhi ibn Jabal e kishte ndaluar në mëdhetin e vet në jetën e vet pasurinë dhe sa herë që i vishin para dorë e ia falte fukareve dhe gjithmonë kishte sherr dhe shamat në shpinën e tij nga peshorti e vet historitë e bukur po e Budal al-Ghafari ne ka e ka izoluar Omeri radhiyallahu anhu radhiyallahu. Sepse ai dilte dhe thoshte që pasurinë është haram haram është e vërtet. Dhe për mos krijuar një far konfuzioni mes njerëzve. Po se jo të gjithë kishin gradën e besimit. Jo të gjithë kishin gradën e besimit të Abu Dharr al-Ghifarit. Edhe të ruan të Omer radiallahu anhu ishte më lart pamë, sigurisht, edhe shumë herë më lart se gjithë të tjerë. Edhe ka parë këtu. Pra kemi min ulia illa. Pra, subhanallah. Kemi ndarjen e tasawufit, tasawufin selefi që ka shkuar, ka kaluar. Kemi të savufin e sunni, që është të savufi i brezave të parë, Hasan al-Basrit, të savufi e më vonë shumë të djetë, e Gjunejt el-Baghdadi. Gjunejt el-Baghdadi, Gjunejt el-Baghdadi, që është shekhu Taif, të ka i jam grumëllu gjitha shkencët. Për ne që edhe shekhu Taif, sepse aty ka qenë edhe faqi, edhe djetë arakide, edhe mutasawuf. Klasin pra të savufi sunni, dhe për cilët janë shkruajtur dhe libra, janë shkruajtur dhe libra të ndryshëm nga dietarët e kohës, kemi perfektin Imam Kusherin, Abul Qasim Kusheri, me Risale Kusherie, që si më thonë, i quhet dhe dusturu të tasawuf, pra kushtetuta të tasawufit, është përmbledhë aty, ai ka përmbledhë gjithë emrat e evlijave, gjithë terminologjinë e shkendit të tasawufit, një sjarin shterus për ti, pande shumë i rëndësishëm si libër. Kemi Muhammed al-Ghazali, rahmet pas shpirti, me kryeveprat e tij, Ihya ul-Muddin është kryevepra. Din është kryevepra e tij dhe janë kryevepra albanë që dhe e kanë të mishëruar me tasawufin. Pse kanë qenë sinqertë për hir të Allahut xhe xhelalu. Ma dam ma kana lillahi dam. Pra cila një punë e mirë që bëhet për Allahut, ajo është e përhershme, ajo mbetet brez mes brez. Sa ka vdek Imam Ghazaliu ka vdek diku 505 Hijri. Mos qofsh e gabim. Pra kemi gati 900 e kusur vite që Imam Ghazaliu vepra ti lexohet, përkthehet, sa lexohet, sa herë që kthehesh shpjegohet, sa herë që kthehesh edhe pse ke lexuar më parë, prap ndjen edhe më shumë mall për të rilexuar. Ka një sekret të sinqeritetit se si janë shkruar këto vepra. Është janë magnice. Kemi edhe tasawufin e tretë, për së vërtetës, tasawufi felsefi. Që është tasawuf i cili ka derivuar nga dëshira e njerëzve. Shikoj, njerëzit besimtarët i kanë qenë ato që ne i quajmë me terminologjinë e tasawufit ishraqat, pra feksiet ose shkëlqimet. Që mund të jenë dikun ke ëndrat apo shfaqjet të shfaq zotit diçka që vetëm ti je shef atë el keshf këto ishrakat mund të jenë nga këto gjëra nga ëndrat etj me radhë dhe vizionet e rrezikimit ka pas dietar të tasawufit që janë marrë shumë këto janë hak të janë vërteta po nuk janë qëllimi vetvete. Prandaj edhe shumë për dietarëve, si Imam Shadhili, rahmeti pas shpirti, pa edhe stërnxënësi i tij, Ibn Atayla Sekenderi thotë që mos shiko këto gjatë rrugtimit për tek Allahu xhe xhelalu, njeriu do sprovohet me ishraqat për ta ngatruar atë ose për ta shkëputur nga rrugtimi i tij tek Allahu. Ai që ka për qëllim të arrit kënaqësinë me Allahun, të arrit Allahun xhe xhelalu, nuk i kushtohen si fare. Ato janë aty dhe tjenë aty, po nuk janë qëllim dhe të vete. Pra, sepse është një farë shpjegimi që thuhet për shumë, pika e ujit, nëse dëshiron që ti mbi e toj, në fakt duhet bashkohet me oqean. Subhanallah. Fiks. Për ndryshe thahet. Po, dhe kjo ka bërë që
një pjesë e mirë e sufive të largohen nga boshti I rrugtimit të drejtë mbi dy mbi Kur'anin, Sunetin dhe traditën e të parëve tonë të hershëm dhe t'i kushtojnë si kësaj pjesës së ishrakateve të Pra është ky sufizmi filozofist, do të një filozofist. Ne nuk I parë sufizmi I shkruar. Sufizmi I shkruar, nuk I parë gjykojmë. Ky lloj sufizmi ose marrja me këto ishrakatet ka derivuar atë që quhet në sufizëm Shatahat, pra që quhet lajthit të sufizëm. Pra, njeriu që duke u marrë me këto harrohet dhe të gjëra të cilat mund sigurisht për ato ka një interpretim të saktë dhe ne mirë kuptojmë dhe I themi ja fallahu anhum zoti I fal sepse të kanë pas këtë gjë kanë pas në jetën e tyre këtë gjë kanë thënë kanë shprehur me gjuhët e tyre nuk kanë qenë në gjendje për të logjike janë të përhumur nga logjika nga gjërat që ja ka shfaq zoti kanë përhumur nga logjika e tyre dhe kanë thënë gjëra që ka mbin kundërshtim me qasjen e shariatit I cili është po këtë e përmend edhe Ibn Temia te libri që tham Sigurisht, e përmendim të një, po... I cek edhe justifikon në këtë rast. Po, sigurisht, por vetë dietarët e Saufit kanë qenë shumë të ashpër. Në qofë se Ibn Temia I ka mirë kuptu, ne kemi dietarë si Sheikh Nahl Fadil, Sejid Ahmed Rifai, Qaddas Allahu Sirru, I cili ka qenë shumë I ashpër, madje, sidomos në Hallaxhi, ka qenë shumë Sejid Ahmed Rifai, në librin e tij kur veprën e tij El Burhan El Muajjed e kritikon Haptazi Hallaxhin dhe thot ku e gjen ti mungesë e debit thoshë un jam haku apo ku e gjen ti këtë gjë ta thosh me kaq guxim dhe mafi gati gati ka qenë edhe po sigurisht këtyre fjalëve edhe I gjehet interpretimi I sakt dhe nuk I paraqyrojmë se to kanë qenë për evijat të Allahut që gjithashtu si Hallaxhi, Sheikhul Akbar, Ibn Arabiu, Sheikhul Akbar, Al Ayni wal Ras, Ibn Arabi janë marrë me këto. Po janë vetë këta, edhe Sheikhul Akbar me veprat e tij thot kutubuna masmumatun li ghayrina. Janë haram ala ghayrina. Pra librat ton është haram të lexojnë njerëzit që janë nuk e kuptojnë këtë shkencë, nuk e kuptojnë terminologjinë që ne përdorim, se gjithmonë të ketë një dritare për keq kuptim dhe ka pas dhe ka. Por ne gjithsesi e mësojmë edepin e njerëzve, themi, gjithmonë ka një interpretim të mirë për fjalët e tyre, nuk kanë dashur të thojnë atë që ne shohim, sepse po të vim Alban, po të vim, ne kemi historinë me Hudhaifën ibn Yaman, radiallahu anhu, I cili kur e pyetë Omer një ditë, hadithi është, historia është e dobët e pranueshme disa dietare kanë thënë dhe Hasan de Gajri për shumisën e transmetimeve të rrugëve të asetimi që ka ardhë si histori. Kër e pyetë Omer radi Allahu anhu, kef asbahte ja Hudhaifa. Ai sa më kujtohet tani, ku I thotë Omer si e gdhirë Hudhaifa. Asbahtu, o lije ma lejsa inda Allah. Jam gdhirë dhe posedon Allahu gjithë gjithë. Wa usalli min gajri vudu dhe falen pa abdes dhe vazhdojnë, erdit sa tjera. Omer radi Allahu anhu, për te zhuarësis ti dhe lakpamësis e keq kuptoj direkt dhe shkoj të kë Ebu Turabi, Aliju, radiallahu anhu. Ali ibn Abi Talib, Alehi Salam. Alehi Salam, u kërdëm Allahu vëgjëhë, e pyt për kuptimi dhe e qëtëson Aliju, radiallahu anhu, dhe thot, u kërdëm Allahu, që ja, mirë në muminin, ka dashmi pas për qëllin, ku ka thënë që pësë dojë gjithë pësë dojë Allahu, që ai është I martuar, ka familje, ka fëmijë nga Allahu, nuk ka bashkëshortë, nuk ka fëmijë. Dhe kur thotë që falet pa abdes, e ka kuptimin që bjen salavat për profetin sallallahu alajhi wasallam dhe të bish salavat për selam, nuk ka nevojë për abdes. Dhe ka renditur, I ka shpjeguar për Aliu kërrem Allahu subhanahu wa taala, radiallahu taala anhu, të gjitha frazat e Hudhaifës ibn Yamanit. Pra, në këndërsimin e parë, ato ishin fjalë që ai tha në një gjendje shpirtërore që nuk I bëri kastile për të provokuar Omerin. As për ta dhënë atë, domethënë për të krijuar një konflikt në Omer radiallahu anhu, ashtu e ndjeu, ashtu e tha, por që ja që Aliu radiallahu anhu është ai që dëshifroi fjalët që dolën nga zemra e Hudhaifës. Në studimet që kam analizuar, domethënë në një krahasim mes
akide si që, që neve rëndome mësojmë shkolla tona, dhe aspektit të tasavufit filozofik, dhe më thënë sufizmit të shkruar. Kam hasur dhe të paktën kam dalë në një rezultat që më shpresoj t'ja kem qëlluar që dalimi midis këtyre dyjave është se akidia e cila mësohet tek neve është një gjuhë komunikuese në kuptimin e komunikimit siç komunikojmë ne të dy tani, që kuptohem me fjalët përkatëse për të cilat është vendosur emri për të emërtuarin, el ism bil musamma. Ndërkohë që në pjesën e tasawufit filozofik, ajo e Ibn Arabiut, e Ibn Farid apo Ibn Karim el-Gjili, Jelaluddin Rumi, me këtë rastem do të them që në Amerikë poezitë e Rumit janë poezitë më të bukura nga një keq kuptohen për dashurinë njerëzore, ndërkohë që është dhe duhet dal këtu që shkrimi i tyre është një tregus i përjetimit tyre në fakt, e cila nuk mundet dot të përshkruhet. Përshkruhet, po, është vërtet. Është si puna, është si puna e saj. Nëse un do të flas ty për mollën, për shijen e mollës, do të flas dhe ti vetëm do të dëgjosh, s'kupton asgjë. Po, dhe mollën për ta kuptuar është për ta shijuar. Do të thotë që fjalët e përjetimit janë të ndryshme nga fjalët e komunikimit. Dhe këtu ka rënë ndesh, domethënë dhe u shpes, edhe personalisht shpesh e kam thënë që librat e Ibn Arabiut as nuk duhet përkthyer, thjesht ato mund të shpjegohen. Madje Albanun kam një qasje tjetër. Librat, po të kalu këtë temë tjetër e lëmë të vije, librat e terminologjisë fetare. Duke filluar nga dogma, nga akidia, fiku, usuli, etj. Marav, nuk duhen përkthyer fare në gjuhët e treta. Për faktin se i jep akses njerëzve të jenë autodidakt. Dhe asnjëherë, sa herë që ne jemi shkëputur nga zinxhiri i të mësuar të fest tek hoxha, siç mësoi profeti selam, mori Kur'anin nga Xhibreili alayhis salam, pra nxënës mësues, kur ky zinxhir kputet, atëherë ne kemi pasojë të asaj që po përjeton dhe po lëgon fetaria në botën islame. Kur shkëput të zinxhiri, dikush merr një libër, e lexon, e komenton, e shë vetëm e vetë më të mirë se ato burra që kanë qenë para nesh dhe kanë qenë ehlen të ijtihad, për kanë qenë njerëzit e ijtihadit, e mendimit të deduksionit. Autoritete për deduktuar kuptimet e ajeteve kuranore dhe të haditheve të profetit alayhis salam. Këtu vim atë që imami i mëdhebit ton, një nga imamët e mëdhebit ton, se shejderët e mëdhebit Hanefi, i e Shafi, po nuk ta them këtë, dhe mburën, është imam Keutheri, imam Zahid al-Keutheri, shekhu l-Islam. Shekhu l-Islam, Allahu yarhamu, Allahu mëshiroft, ai ka pas një shkrim me kal, një thënje të vetë, që ose ke lexuar me kalatët e mbledhura të imam Keutheriut, është një, mu ka provoku, kam lexuar qysh herët, është gati 10 faqe diçka, jo më shumë. Është lamë dhebije antaratu ladinie. Pra, jo me dhebizmi, është ura që të qonë tek afetarizmi. Drejt afetarizmi. Dhe ka pas shumë të drejt. Ose për shumë doktor Said Ramadan Elbuti, i cili ka libun e ti, i cili thot shahid, që është bedi, shahidul mihrab, i cili thot që lamë dhebije, jo me dhebizmi, bidati i cili më rrezikshëm cili rrezikon shejatin. Dhe aty Sheikh Elbuti e thot shumë bukur për atë që kanë lexuar librin, se si arrihet domethën duke heqë këtë, duke sulmuar me thebe që është pasuria më e madhe që i ka ngelur ymetit, madje një pasuri që i ka mbijetuar dhe sulmit të shkatërrues të tatarëve dhe është ringritur dhe edhe një herë tatarë shkatrun gjithçka, do gjen libra të mëdhëve, humbën shumë vepra, po Allahu xhelel xhelaluhu mallin e vet, nxorë edhe herën pa, erën dietar të tjerë që e ringritën edhe një herë me dhëbet dhe i dhanë edhe një herë lulëzimin e tyre,
Pra është pasuri e pashmushme që ka feja jo. Sidomos më thepet sunitet të fikut, janë pasuri e pashmushme, dhe vjen, thot, Sheikh Buti, Shehit e Buti, Allah yarhamu, thot, vjen dikush një fëmijë i vogël, i pa ditur, i pa mësuar, që nuk njeh as gjuhën arabe, as nëndarjet, nuk njeh as leksikun e gjuhës arabe, nuk njeh as sintaksën, as morfologjinë, as derivimin e fjalëve në arabisht, si kanë kuptimin e tyre, dhe vjen dhe thot, shumë hapta e thot, unë ndjek Kur'anin dhe Sunetin. A thua se dietarët e parë, dietarët e mëdhenj kanë ndjekur Teuratin, Zeburin, Injilin, s'kan qenë musliman. Ndërkohë që ata kanë qenë ajka e përzgjedhur, që Allahu xhejelalu përzgjoi për të sjellë tek ne, për të mbartur tek ne kuptimet e Kur'anit dhe Sunetit profetit, si kanë kuptuar sahabët, si kanë kuptuar tabiinat, edhe derisa kanë arritur tek dietarë si Malik ibn Anas apo Abu Hanifia, apo Imam Shafiu, Imam Ahmedi, Imam shumë rrallë, deri te ditët tona. Është për të vërejtur që edhe pjesa e shiko, ku sulmu prandori Osmane, on bloku sulmua dhe u hapën tezat e lamet dhe bizmet, për herë të parë, që njëriu duhet kërkoj argumentin vetë, apo ajo shpreja famshën që profeti alayhis salam s'ka qenë as Hanefi, as Shafi, as Maliki. Këto janë llojet e demagogjisë. Që kjo është demagogji sepse profeti alayhis salam është personi që ka dhënë shpallje dhe është larg këtyre emërtimeve dhe është vetë profeti alayhis salam i cili i ka mësuar sahabëve se si të deduktojnë me mendjen e tyre argumentet fetare, kemi historinë e Beni Kurrebave që pejgamberi alayhis salam tha mos të kapje mos më falni asrin, vetëm se tek Beni Kurrebë në rrugë disa sahabë menduan që po perëndon dielli në një kaza, falen, u falen, pjesë ardhën rrugën që marrën dhe kur në profetin selam busqeshi dhe i miratoi dy palët. Pra kjo ishte një miratim nga profeti selam për botë kuptimin e asaj shkence që më mbrapa diktoi si shkenca e fikut. Pra bazat janë aty edhe në jetën e sahabëve. Ka pas feqi, kemi fikun e Abdullah ibn Mesudit, fëkihut të Kufës, që vetë fukaha e Seba, shtatë fukahat, ma kërë sahabët, fukaha e Seba të tabinëve, po duke fillu nga sahabët, fukahat, si Abdullah ibn Mesudit, cilin me drejtë omerë dhe Allah me thot një ahlën Kufë, a thërë të kumë, ala nefsi, bi Ebi Mesud, Abdullah ibn Mesudin, pa un po ja jap përparësi juve duke lënë Abdullah ibn Mesudin juve dhe s'po e marr unë. Te Abdullah ibn Mesudi komplet shkencat edhe dijet e veta që i kishte marrë nga pejgamberi selam, i jamsoi banorëve të Kufës duke shndrru Kufën në vendin më më shumë fuqaha, pra juristë të islamit. Krasim me Basrën. Kemi krasim me Basrën që ishin adhurues më tepër, ishin pra të mutasawifin. Kemi fikun e Aishës radhiyallahu anha. Po. Nënës besitare, radhiyallahu anha. Nënës besitare, ekselenca e sahabëve, zgjuarësia e saj, se si ajo kuptohet, nxirrte, deduktonte dhe kundërshtonte sahabët me argumenta që edhe ata vetë njihet debati i Aishës me hadithet e Buhurire, se si e qëmtonte e Buhurire në sa kuptime, apo Ummu Seleme për kuptimin jo të drejta të fjalëve të pejgamberit selam. Pra njihet Aisha radhiyallahu anha dhe për qëndresën e saj në ijtihadin që ajo kishte, pra deduksionin që nxirrte nga tekstet e shenjta. Edhe diçka tjetër, Alban, kur thuhet që unë ndjek Kur'anin dhe Sunetin, apo kur thuhet që vetë Imam Abu Hanife apo Imam Shafiu kanë thënë apo Imam Malik që hadithi i saktë është mëdhej bihim, kudo ishte gjeni mbani argumentin e sakt dhe hidheni fjalën time, këtë nuk e ka thënë për çdo besimtar që vjen dhe mezi me abdes ditë marrja abdesit, akoma nuk e di shartet e abdesit. Po e ka thënë për njerëz mushtehidin, për njerëz që arrit gradën e ijtihadit dhe mushtehidi e ka haram të ndjekë një mushtehid tjetër. Atjetër është si rasti sepse më vjen kujtesë për shkakun gjithmonë, domethënë kur ti flisje më vinte këtu edhe më rrifte domethënë ideja ku e ke argumentin.
kuaj argumentin. Dhe dhe çështja e argumentit është shumë interesante sepse për shkakun ti mund të kesh një argument për faljen e namazit pa abdes. Që është hadithi ku pejgamberi i çon sahabët për varsën e Aishës radhiyallahu anha, të cilët u falën pa abdes. Sigurisht. Ndërkohë që për këtë argument ka katër mezhepe të katërta janë kundra njëra tjetrës. Hanefi ka mendim. Maliki ka mendim tjetër që nuk përputhet me Abu Hanifën. Shafiu as me Abu Hanifën as me Malikun dhe Ahmedi as me asnjë nga këto tre. Kjo është e bukur e fikut. Kjo është e bukur e fikut. Ti je më lart se sa ditë shpëlizoja një nga shpëmbledhje sualat al-aqaliyat e shkruar dhe pakicave. E shkruar shumë bukur, e mbledhur shumë bukur. Janë mes të letë të pyetura nga pakisat muslimane në përëndim, që janë drejtu djetarëve, i kam bjetë shumë bukur, si me thonë djetari, ekselenca e shkenceve islame, sot për sot, e Sheikh Ali Xuma, Allah ndërot, në shqin libër shumë, shumë një bukur, që unë e kam lezu më përpara para shumë vitesh, po duke rëmu në bibliotekë e gjeda, dhe rritheva dhe për bledh shumë meselet, shumë të bukra. E një nga meselet është në fillim të libri thotë se si lejo që kemi kaullu rraji kërë më rëgjuh. Pra, një mendim të sakt edhe mendimi të që ka rënë nga saktësia, për arsye se mendimi jetë është akon me i sakt. A lejo që mendimi që nuk është i sakti të përdoret në rastet e nevojës, darurë, Mm-hmm. Ehti lafë mështë djetarëve e shumë bukur, por e ndjerë shumë bukur që sidomos në vendet e përëndimit o men i pëtulli e bishej një ndalik e feljokallit me në gjaz pra një mështi, një njëri, një djetarë të nëzjeri dhe duktoj dhe të marri mendimin e dikujt nga mëdhebe që ka leju diçka në rastet e nevojës për shumë një nga nevojë që kemi neve ose ku dalim përëndim alban është që përëndimorët ka një afekcion ndaj kafshës, dhe mund ndaj qenve dhe kudo që shkon, ato janë me qenë nga vrapa. Mund të të preki qenin, mund të lëpi qenin, shkon për vizit ke i shpia e ka qenin, jeton, bashkjeton me qenin, më shumë se me njeriun. Dhe kjo është fatkesi, më njëre se si ato e kanë derivu jetesa derita, derita një tek ta, dhe jo se kjo më lumë të uron, dhe një keqardhe, po, zotë i ullë qështë. Qështë jam bedet qështja? Qështë jam bedet qështja, ideja është ti dhe shkosh për vizit, a i qeni të lëpiu, është i pisë, është i pisë. Në këtë rast, edhe Sheikh Ali Xuma thot, "Fellu kad lid men ajaz al Imam Malik al Aini wal Ras." Radiyallahu anhu. Domthon merr mendimin e Imam Malikut në këtë rast, edhe pse mund të jesh Hanefi apo jo, apo siç nganjëherë ne do qefi neve që jemi Hanefi, bëhemi Shafi dhe i kërkojmë ndjes si Imam Abu Hanife, sa herë që hajmë ne një. Po edhe neve Shafit, për shkakun, mund t'i kërkojmë ndjesë Imam Shafiut, që të pasojmë Imam Abu Hanife në haxh. Sepse për ndryshe nuk do t'a bënim dot, do t'a kishim përfunduar fare haxhin. Do kishim ngel gjithë ditën në Abdeshane. Si Shafit jo është, si Shafit jo. Ose do lidhesh. Brenda suaz gjithsesi ulemaja domethën islame ka dëshmuar që mezhebi i xhamatit është mezhebi i imamit cilin ai pason Sigurisht. Në lagjen e vet apo në qytetin e tij. Domethën xhamati nuk ka një mezheb fiks apo statik që është e vërtetë. Xhamati gjithmonë është mukallid, është ndjekës. Xhamati do të ndjekë një mezheb se s'bën, se nuk mund të thotë xhamati tash që unë ndjek Kur'anin dhe Sunetin. Kur xhamati nuk e kupton Kur'anin dhe Sunetin. E lexon Kur'anin në shqip, nuk lexon në arabisht, nuk kupton dot në arabisht. Jemi ne që jemi kemi kaq vite dhe prap nuk kemi aty ku duhet për ta kuptuar Kur'anin. Realisht, po them. Pa i bëj çeve as vetes as
sikur se është e dënueshme nga ana tjetër dhe fanatizëm ndaj një mëdhëhebit. Ka kaluar Islami një periudhë krize mëdhëbore. Krize mëdhëbore deri në ekstrem, obskurantizëm total ku mëdhëhebi kthehej në fe, pra shihet si fe. Unë jam musliman se më e fi dhe ti nuk je musliman sepse je shafi, pra ky ushqim është përdoret, jepet qenve dhe shafiive, pra në shantazhime të tilla, apo edhe deri aty ku nuk mbesërirat në disë mëdhebeve, pra qofse isha hame fi nuk më të martoheshe me një vajzë ose me një zonë që ishë, ose zonjur që është e mëdhebi shafi dhe anasjeltës. Pra ka kaluar kjo, po them se kjo është shuar dhe përshuat ka marrë fund, sepse ka hyrë dhe lojnë la mëdhebizmi. Po, la mëdhebizmi, kjo, fakti, kjo ide e jo mëdhebizmit, në fakt, nuk është vetëm të këmë mëzhebet fikore. Në kohën moderne, ke jo mëdhebizmin në akaid. Si do, mos në akaid. I ke sot modernistët, ato progresistët, që mund të themi që thonë, ju jeni mukallidin, ju jeni imitues të verbër. Dhe fillojnë e marrin nga Al-Mujassime, fillojnë marrin nga Esharit, Maturidit, Ithnasherije, domthonë Shiat, fillojnë marrin nga Mu'tazile, i rrëmojnë prej varave Mu'tazile dhe i kthejnë përmbysë dhe i nxjerrin paraqesin, domthonë ku është një dëshirë. Shkuar drejt, shkojnë drejt tek Ismailit el-Batinie. Po. Mirë që nuk shkojnë tek asasinët, domethënë ne kemi bizeduar një ideja e jo mëdhëbizmit që shkatëron domethënë pjesën më solide që ka ruajtur doktrinën islame janë mëdhëbet, zonës ato akaidore dhe ato fikore sigurisht thjell të rivon në këto teza. Me kemi bizetur bashkë për tezat edhe njerëz të cilët dali me qalë me hoxë, dhe të thënë ty që, për shumë të krishterët dhe jehudët, të hebrejt, nuk e kanë detyrim të ndjekin pasojnë profetin Muhammed a.s. Pse, se të dzonjë njerëjt kuranora i merë dhe i bënë qorë njerëzit, dhe thot, i kullin gjanë në në kumë shiratën në haqë, përse cilin kom, ku kemë vendosë në shiriat dhe strukturën në cilën hecin. Adnan Ibrahim, unë kam qefti them emrat, do më thënë. Adnan Ibrahim. Dhe të tjerë, përveshti, dhe të tjerë, dhe zëherisë në matje, kanë këtë. Adnan Ibrahim, unë e këmë takuar personalisht, ka këto problematika, po është njëri rallë. Në thëmë, nuk bi dhe akordë të me shumë teza ti, është njëri shumë i laburum. Njëherë kam qëllu që të fari këtë gjemi e ti, me zhjëtë nuk, në Austri, janë falë aty dhe ka folur Afrik, Elban, më beso, ka majtë hydben, falë i qindi, se ato e bashkojnë, dhe më thënë, në orën e fundit falin në gjuma, shpejt, sa marrin gjuma, ka ju pak i qindi, sepse janë pun, dhe falin dhe i qindi, dhe i ka folë dhe për jetësi, dhe pa frik, 7 orë, pa pushim, dhe ka bërë një diagnostifikim të historikut të xhamat e Juan Muslimin për shkak. E ka qenë pjesë e tyre një herë kohë dhe ka bërë një anatomi po 7 orë me referenca të gjitha hifz nga ana ti, pa asnjë letër para. Po jo, kështu është kapacitet. Kështu është kapacitet dhe shumë nuk ja mohojmë atë që i ka. Ka këto gjëra të tjera. Po flas këto çështjet. Po, ka këto çështje, ka shumë çështje të tjera që i kanë nxjerrë tamam nga shqiptarët e ose nga varret e Mu'tazilive, i ka risjedhë një herë në format pak më të ri, më të kurume. Ka dhe diçka që unë kalon bresa i person, është këndimi i Kuranit. Ja, i ka një këndim, më kulush, po. Ka një këndim perfekt, plot ndjenjë shpirtërore, plot ta shkruaj Zoti. Me falë e namazë më satit, do më kujtosh. Për te çdo gjë atje që unë nuk bi dakord me atë, për jo vërtetë, sepse vërteta duhet të thonë edhe shëriati që ka përparësi ndaj çdo gjë tjetër. Po është një personi
Dhe pyetja e fundit. Ajë, inshallah. Iku koha. Pyetja e fundit. Me ikën ikën koha domethënë. Neve na ikën edhe nga 4 orë koha bashkë këtu. Kur ulemi edhe fillojmë bëjmë muhabet. Mirpo duhet pak edhe që ti ta shohim kohën sepse shqiptarët se kanë zakon domethënë të diskutimet e gjata nuk para i dëgjojnë, unë shpresoj domethënë që ti dëgjojnë këto sepse kanë vërtet kanë vlera dhe nuk do të dëgjojnë në për mjediset e tyre që i frekuentojnë. Pyetja fundit, në këtë lamë e dhehebizmin, shumica e këtyre, do të thënë, jo mezhebistëve, kur fokusohen në atë kritikën e tyre, le të themi, kritikë i thënçin, fokusohen tek Ebu Hanife. Dhe ma pasysh këtu, për shumë, unë kam qefë të i them emrat, si që është Sheikh Mukbil Al-Wadi'i, i cili do më thonë i referohet e Buhanifes që tekstualist shtot do më thonë që nëse dëshiron të i referohesh e Buhanifes, mund të i referohesh vetëm si i dobet, daif në hadith. Ndërsa për medhebin e ti, mos i hy fare sepse është i pa referohesh e medheb. Dhe kjo është fatale, do më thonë për gjithë kontributin e madh, sa që Imam Shafiu thotë që An-nasu hiyalun. Janë foshje para Ebu Hanifes, thotë Imam Shafiu. Pra Ebu Hanife, dy fjalë për Ebu Hanifen. Përgjigja është ajo që the Elban. Imam Shafiu e ka zaurur përgjigjen këtyre personave që kanë folur për Imam Ebu Hanifen. Mukbil bin Hadi Afallahu anhu, Sheikh Mukbil, në jetën e tij ka njohur këto, ka qenë temperament shumë infiali, domethënë impulsiv, shpërthente, impulsiv, dhe ka pas jo vetëm këtë, ka pas edhe teza tjera më ekstreme se kjo, ndaj jo vetëm dietarëve, por edhe ndaj Rasulit sallallahu alajhi wasallam, varrit profetit sallallahu alajhi wasallam, këtë xhamia. Kanë qenë një grup studentësh asaj kohë, edhe ky ka qenë student, a ka qenë mësues në diçka aktiv në Xhametul Medine, që ka pasur të idenë që varri profesor duhet të nxjerrë aty, nuk duhet të majt në xhami, të shkon në vend tjetër. Mungesa e debit ku arrin deri tek pejgamberi selam, nuk krahasohet me mungesën e debit ndaj Ebu Hanifes apo të tjerëve. Përgjigja më e bukur është që në fakt e përmenda si emër për të ngacmuar ndikimet që ka në një grup njerëzish në xhamatin tonë. Kuptoj drejt. Dhe vazhdo ta ketë ndikime, shumë mirë, kuptoj se ç'problem. Ai është marrë me shkencën e hadithit. Dhe njihet gjua e prehtë që kanë dietarët e hadithit, por e akuzon në një shkrim të vetëm, një brushurë të vetëm e Ebu Hanife dhe thotë që Ebu Hanife gjithë ka pas 70 hadithe. Vetëm 70 hadithe me të cilat kanë ngritur mëdhëbin e vet, pra është një mëdhëb totalisht i pabazuar në sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam. Por harrohet konteksti ku ka jetuar, secili mëdhëb ka karakteristikat e veta. Dhe ka usulet e veta të cilat nxjerr argumentet. Që një mëdhëb i ka, një mëdhëb tjetër si ka. Ebu Hanife ka istihsanin. Që se kanë i pjesë mëdhëve të tjera. Imam Malik publik. Po, interesi publik. Kurse Imam Malik ka amel bi ehlil Medine. Praktika e banorëve të Medinës se kanë qenë afër periudhës profetike, aty kanë jetuar sahabët dhe kanë transmetuar në mënyrën e jetesës dhe të kuptimit të teksteve të shenjta tek parsarësit e tyre, derisa ka ardhur tek Imam Maliku, që më kanë qenë shumë afër kohë. Po Imam Maliku e ka referencë bazë në dhebit vet. Ndaj se ka më dhebit të tjera. E Ebu Hanife kone Ebu Hanifes duke referuar dhe çështjes politike dhe me që Kufja ishte një qytet shumë i famshëm. Mix. Ishte i mix. Mes shiave të asaj kohe dhe sunitëve të asaj kohe. Sunitëve. Sigurisht që pjesa sunitëve ishte më e fortë dhe predominante dhe pjesën më shumë se sa shiitët. Por her pas here ato klaset politike i bënë njerëzit që përdornin dhe në atë kohë në Kufë shpikeshin hadithet e mas
dhe Ebu Hanife ka pas atë ideneve që hadithul ahad, jo çdo lloj hadithi ahad pranohet. Hadithi ahad është ai i cili transmetohet nga një person. Tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ose nga një grup që e ka marrë vetëm nga një person. Ose nga një grup transmetuesi që nuk arrin gradën e meshhurit, pra që janë mbi 10 veta, por e kanë marrë këtë fjalë nga një person. Ebu Hanifja ishte gjak famës si të kyqë ishte. Diçka kanë dhe atë shprehjen e famshme të mëdhebit, me ammet bihil belua, pra një veprim i cili presupozohet që të ndodhi në masë, të transmetohet vetëm nga një person, tregon që është kuptimi i tij cungum, qoftë edhe sahab. Sahabët nuk janë të domethënë janë besnikët që transmetojnë, por bë kuptimi i tyre mund të jetë i gabuar. Të keq kuptuar një sonë të profetit sallallahu alajhi wasallam, kemi raste qysh në jetën e profetit sallallahu alajhi wasallam të sahabëve që kanë disa nuk e kanë habere. Kuptuar një fjalën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Edhe Ebu Hanife vuri disa kushte që shumë jo shumë hadithe ahad e kalojnë pragun e kushteve të imamit Ebu Hanifës. Mos të jetë kundërshtim me Kur'anin, mos të jetë kundërshtim me thënjet ose hadithe të tjera të transmetuar nga sahabë të tjerë. Po mos jetë shadh e tjerë me radhë, i vuri kushe shumë të forta, dhe kjo në syrin e disa kritikve e dobësoi me mëdhevin e Buanifës, në kohë që realisht e forcoi më tepër mëdhevin e Buanifës. Në kohë që kemi mëdhevin Hanbeli... Në fakt mëdhevi Hanefi nuk është vetëm e Buanifja, duhet thënë kjo, do të thënë që mëdhevi Hanefi është i themeluar nga 20 ose 40 mujtehid. Të nivelit të Buhanifes. Dhe e bukur është që vetë Buhanife e promovon të këtë. Edhe mënyrë se si Buhanife e jepte mësimet, jepte me krijonte halka dhe debate dhe ato shkrueshin, mbaheshin, por që është kriju, do në është ajë që thetë nga 20 mujtehidin, por që ju shkrujt po si imam i tyre. Si imam i tyre, këto ishte Ebu Hanife dhe ju atribua Ebu Hanife si mëdhe. Ebu Hanife, sigurisht. Po kontributoreshin gjithë, atë dhe u forcu më tepër me lëvizjet e tyre, për shembull Mahmud Shejbani shkoi në Medinë dhe mori transmetoi dhe Muoton. Muoton Imam Malik, kemi një ditë transmetimit të Muotos sipas transmetimit të Mahmud ibn Shejbani. Është gjendshëm edhe lexohet edhe sot kësaj dite në Marok. Lexohet kësaj dite edhe në Marok dhe është në dhe shikohet si këndvështrim se si e ka parë, si e ka lexuar, si e ka kuptuar Muhamet e pasuron më tepër se pjesa. Është ndryshe se si Shejbani e ka parë apo Abdulrahman ibn Qasim. Është ndryshe se si Imam Shafiu e ka parë Imam Malikun. Domethënë janë dy këndvështrime ndryshme dhe kjo është e bukur e fikut. Po, e ka bërë terreni nga kanarët, të dietar. Sepse kanë mbartë me vete dhe kulturën dhe vend nga kanarë. Dhe janë miksuar dhe ka bërë më të bukur. Kjo miksimi ka bërë më të bukur. Por ato që studion me dhejpët. Por ato që kanë i përshtatën teorisë e lamë dhe bizmit, për ta çdo person i me dhejpët. Se ja, vim ke me që kanë merak hadithin dhe me që Imam Mahmed ibn Hanbel ka qenë dietar e theri i hadithit, ne ku shohim kohën e sotshme të gjithë dietarët e lamet dhe bizmit, ose ato që e proklamojnë lamet dhe bizmin, jo me dhe bizmin, nuk i bazohen fare në fik Imam Ahmedit, dhe? Jo, se kanë haram të klidin. Shikuj që kanë haram të klidin, por edhe pse derojnë dhe bëjnë sukura, prapë se prapo të shofësh, duke fillu që nga mënyra e falus, ku i majnë durët, ska, po, ai është medhhebi i Nasreddin al-Albani. Po, po, shumë bukur. Po, është i këtij i Albanit apo edhe shumë të tjerëve bashkohës së tij. Zoti i mëshiroftë i falta tove në si mbi ta, por që e ardhmja, inshallah taala, është që njerëzit të kuptojnë rëndësinë që ka medhhebet. Është pasuria më e madhe e Albanit. Ne kur i kthehemi sot, kam pas një mikun tim, është mik. E kam njohë, se mjë kështë e madhe, ishë prift ortodox, dhe ku më kërkoj deshe t'i shka nga islami, dhe ashtë një për fiku, të përkëthym, dhe u habit, tha, detaju me kaj shumë, tha, që është bërë kaj shumë debat për këto gjëra, i për ujnë, kush është ujnë që
mund të hash abdes, epse është i pasë, nuk e jota, së është i apo të kuftë, që ose përzidhë me qka pa pasë, ose të pasë. U i ngrohën nga djeli. U i ngrohën nga djeli, u i përdorë në usta amel, u habitu, u mërkullu, thash ka gjëra tjera, kjo është ke i badatet, për qovë është tjera të muhamed atër, të guptor është akoma dhe më, më eko kja vide dhe më e bukur. E trashëgimia, pas taj do habit e i fare. Duhet të e diçka, të shtoja diçka, Alban, ajo që e ndimon lëmet e bizmin, është dhe më njëra të si transmitohet feja sot të këbreziri. Ne kemi këthyre si shtot Niku Jon, Rezart Beka, një shkribë ti, Zotja Shëbleft, Islami, pyetje përgjigje. Pra, Islami është bërë, vjen xhamati, bëj një pyetje dhe hoxha e jep përgjigje. Ndërkohë që dhe ishte më mirë që xhamati të mësohej me leximin e librave të fikut të ibadateve, si fillim, se ato kanë detyrim. Ibn Hali i famshëm e bën atë më të qëndrueshëm fe dhe jep atë diçka më e konsolidon atë besimin e vet. Dhe jep atij dëshirën për të studiu për thënie apo të bukur teologjinë. Kështu pyetje përgjigje. Her pas here kthehet në tallje dhe në përçmim të pyetësit kur X apo Y hoj lexon pyetjen. Dhe fillon masa ne bullizdon pyetsin, ë, thjerë në rradh, jep një përgjigje të thatë, që më tepër më të përkthehet edhe si bullizim tek vetë pyetësit. Dhe sa një përgjigje, ja ullë vlerën edhe shkencës, qoftë kjo e fikut, apo akides, apo shkencët tjera fetare, dhe bënd pa të qërushën gjematin për studiu historikun e me pebel. Por, këtu në Shqipëri pak në është akoma edhe me vështirë, është sepse ne nuk kemi as shkollën fetare në dresën, apo në fakultet, një fakultet në Mirfield, ku studiohet fiku, atë e diskutuam edhe me Hoxhë Ervinin, pikrisht këtë problematikë, domethënë problematikën e formimit të hoxhallarëve. Të hoxhallarëve, formimi është shumë i sunguar. Shumë i sunguar dhe nuk premton për të ardhmen. Nuk mendoj dhe uroj që çalojmë pastaj tek fetvaja. Sigurisht çalojmë tek fetvaja dhe ka raste kur hoxhallarët dalin kanë më pak informacion se sa xhamati. Imagjinoj çfarë do ndodhi në të ardhmen kur xhamati ditë lexoj Kur'anin me sa hoxha. Ka me xhaj huruf me sa hoxha. E njeh ka lexuar në anglisht diçka rreth shumë për fiku e hanefia apo shafim me sa hoxha. Është ndiem shumë jo komod kur e them këtë gjë se nuk do të ta natëmoj as institucionin. Xhamati jonë është xhamat kompleks. Dakord, po edhe vazhdohet në këtë kompleksitetin, po deri kur do të ketë një fund. Shumë që shohim në rajon, Bashkësi Islame e Kosovës ka një lindje zyrtare për më vonë librat e një mëdhëbit caktuar si në akaidor dhe atë fikor, edhe pse njerëzit janë të lirë të zgjedhin të jenë dhe jo më dhe bista, si detyron dot. Aman, ajo është aty, pra zëri është, kurse tek ne, po të hysh një xhami, xhamatin po ta pyeshë ç'a më dhëbi je ose çfarë libër lexon ose çfarë fiku ndjek, nuk di të thotë, kupton? Fare, ose i ka menimin e hoxhës se sot ka këtë menim dhe nesër mas e javë merr menim tjetër, po të marrë shembull çuditshëm fare në mesi mbi çorapët për shkak. Kur hinë për xhamia i shef, imami që merr mes në çorapin ato tollat si çorape grash, edhe xhamati shef atë për i lehtësim e merr atë, po ta pyesësh, po ti hysh e kupton, ti e shpjegosh që sa e rëndësishme është ti e pa abdes, e kryen një namaz pa abdes, na i thotë kam pa hoxhën kështu dhe krijon këto molepsen këto gjëra. Nuk e thash këtë sinqerisht kam allon shqiptar për të anatemuas institucionin për gjejës për Islamin Shqipëria apo hoxhallare, nuk e kam fare këtë lloj ideje, por që duhet është imediate, është vajxhip që të bëhet diçka në këtë prizëm. Shpresoj të bëhet diçka. Inshallah, ose forcohet pak, forcohet në dreseja, ku pak të ti e di Elban të ke qenë botën rave,
ai 4 vjeçari i madrasës shkollës mesme është baza. Është baza. Është atë që merr, që merr në madrasë 4 vjeçari nuk e merr në universitet. Nëse universiteti ka dyer për të lexuar vet, të jep mënyrë të lexuarit nga referencat, si të lexosh, si të mësosh, bazën e merr njeriu në shkollën mesme. Është shumë esenciale. Mirë Habib. Unë do kisha dëshiruar që ta vazhdonim këtë bisedë deri nesër. Është që... bukur pjesë, unë isha përgatit tash këtë do mbojnë e pyti edhe për pektashit tash edhe jo. Nëse ke dëshirë, unë kam silsilen originalet të mëdhebit të sahufit të tarikatit të bektashi dhe kastile e kam marrë të për të reguar se si edhe tarikatit bektashi namazin, shëriatin e kam bazën e vetë. E kam bazën e vetë, po të kisha mundësi të ta hapja, po shumë e gjatë, se si kur i është dërzuar kryesimi tarikatit bektashi Babas Salim Yazdede, nga Arseka, në atë kohë, vitet 20, apo që këmë para, aty të regohet që Salim Yazdede, po ullet në sigjade me veliut të ndërun, Haxhi Bektash veliut, dhe udhërohet që të përkësohet Allahu Gjellaluhu në veprimet i jashme dhe të brëndshme, të fali namazet, të skohet, të agjërë Ramazanit, të jabë zekatin dhe të shkojnë në haqë nëse ka mundësi. Pra, shëriati është pjesë edhe këti tarikatit, edhe pse mungesa informacionit, dhe mungesa kërkimi shkencor dhe mësimit fesë në bazat doktrinore, e ka bërë këtë tarikat që të rëshkas paksa nga dhije e shëriati. Unë me sa ditë ti posedon edhe certifikatat baba në zion. Po, është certifikata e ti, pasaporta e ti, certifikatën që ka marrë në konsulatën shqiptare në Istanbul, para se kthehej në Shqipëri, dhe certifikatën që ka marrë në Shqipëri, janë gjitha bashkë. Janë gjëra shumë interesante që ti posedon, dhe kështu duke dashur që të gjithë ata që do më ndjekin në këtë podcast, ti njoftoj për këtë panajir ose për këtë ekspoze. Po, në data 12, 13 dhe 14, ti jemi sinqertë, data 12 është çelja dhe është me ftesa të përcaktuara, data 13 dhe 14 është hapur dhe mëngjes të mëzdite të galeria Parim Kalo për publikun. Inshallah, unë po të kisha qënë, ishte sigur që gjithë do kisha ardhur, sepse jam qefli këtyre gjërave, por jemi distancë largë, inshallah Allahu në bashkon në ditë bukra, amin. Duke dëshiruar që Hoxha Efendia të kaloj një Ramazan këtë 10 ditë që në fundit të pajt me dua, dhe Zoti na fal gjithëve neve, na pranoft mëshirën e tij. Për mëshirën tona. Si japim hakun tonë të tyre dhuratave kaq bukura të Allahut si Ramazani. Allah ka mëshirën e gjan, është afu, na fal neve, na fshin ato të meta. Dhe na bëj më të mirë se mendon njerëzit për ne inshallah. Me lejen e Allahut të gjithëve. Ishte kënaqësi habib. Është shumë kënaqësi që ishim bashkë. Kështu pra, me kaq po e përfundoj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.